Kazakistani i pasur me naftë është partneri më i rëndësishëm i Gjermanisë në Azinë Qendrore. Kancelari gjerman Scholz u shpreh se të bëjë gjithçka për të përmirësuar marrëdhëniet ekonomike me partnerin aziatik. Në takimin me presidentin e Kazakistanit Kasym-Jomart Tokayev, ai theksoi bashkëpunimin e vazhdueshëm në sektorin e lëndëve të para duke përfshirë litiumin. Të dyja palët përfitojnë nga ky shërbim sepse na lejon të diversifikojmë ekonomitë tona dhe t'i bëjmë ato më elastike, tha Scholz. Një shembull konkret për këtë janë furnizimet me naftë nga Kazakistani që na ndihmuan shumë pas ndërprerjes së marrëveshjes me Rusinë, vazhdoi ai. Me 11.7% të totalit, Kazakistani është furnizuesi i tretë më i madh i Gjermanisë me naftë. Pas Norvegjisë dhe Shteteve të Bashkuara, pjesërisht kompenson mungesën e importeve nga Rusia pas sulmit në Ukrainë. Gjermania dhe Kazakistani kanë dakord të rrisin furnizimin me 100 mijë tonë naftë bruto në muaj. Gjatë vizitës u nënshkruan marrëveshje për bashkëpunimin e Bankës Kombëtare të Kazakistanit me Bundesbank, si dhe për themelimin e Institutit të Shkencës dhe Teknologjisë në Universitetin Gjermano-Kazakistan në Almati dhe të shkollave gjermane. Fal tregtisë me fqinjtë e tij të rëndësishëm Rusinë dhe Kinën, Kazakistani ka pasur rritje ekonomike mbi mesataren prej vitesh. Gjatë një vizite treditore në Azinë Qendrore, Scholz nënshkroi një marrëveshje dypalëshe për emigracionin me Uzbekistanin. Marrëveshja do të lehtësojë ardhjen e punëtorëve të kualifikuar nga Uzbekistani në Gjermani, veçanërisht në sektorin e kujdesit dhe shëndetësisë. Gjithashtu do të përshpejtohet riadhësimi i uzbekëve që qëndrojnë në Gjermani pa leje.